po martu në trit. Unë e kam shumë ankesa pe i prenderve. Po që feni nuk po martu o djali, nuk po martu o dvojza. Po më thët, ka ku, nuk ja lidhe unë e kam vetë vetës. Martesa është penges, i ri unë e jam, pëse so vjeti ki, 14. A, kur të më kënojti, 14, a? Tja kime jetu në 200 vjetë kime jetu në. Ko ku do të thotë për mua, ende? Besoni që është qëtësimi madh i prinderve, pse djem dhe vojzat nuk po martohen. Gëzimi i babës dhe i nanës është kur fëmija martohet dhe kryen në familje. Pse nuk e plëtsëm këtë kusht që Zotit Gjeleshanu ta ka obliguan, po dhe të njëjtën ku është një qëtësi shpirtërore dhe psiqike i jotja, lidhësh ma shumë me familjen, bëhësh edhe ma punëtor, ju përkushtohësh edhe ma shumë kësoj dynjaje edhe familjes, edhe të shtohët dashuria edhe ma shumë për familjen, e mas flasmi kur të fali madhi Allah Gjeleshanu u e vlad, ti mundohësh me punu edhe natën, se pak të do këtë dita. Pse nuk e realizon këtë dëshirë vetë vetës, po dhe të njëjtën ku edhe prindërve. Njëjtën ku, një problem tjetër që është shfaq, për zgjedhja e bashkëshortës apo e bashkëshortit. I madhi Allah i ka dhonë në katër kushte. Katër kushte i ka qitë. Kur ta pëtë, qëta thëtë së po mërtuna? Për çka? Hoxhjam të lypë nja, sa kushte i ki? 30. Kom shtusht. Po i lomi Allah nuk e ka dhonë. Ka thonë me qenë familjare, me qenë moralshme, me qenë bukur, me qenë pasur. Qytë janë qëtë katra? Po e para, a është pe i familjes të mirë? Po, merë. A është e bukur? Pa aja bukuri që të pëlqen ty, jo që i ka pëlqy filonit e filonës. Mirë pa aja bukuri që i ka pëlqy individit, personit përkatës. A, për zgjedhe, thëtë Zotin fund, fahtar dhe të dini, të rëbet jedak, për zgjedhe atë pranorën e fesë, dy durët kemi pasë lumëtura, jeta jote kome qenë do thëtë shumë e lumëtur, nuk e du nga i vend, po thëtë dikush. Nuk e du pe ati fshatit, nuk e du pe asoj lagje, nuk e du në pe ati qytetit. A i tjetre apo i atjetre a thët, nuk e du atë djallë, pse nuk e ndonë, se i kesh tre vlazni i kesh, e unë jam të lypë nja hasret. E ku më ta gjetat kik e re këtyje? Ku me e gjetën? A i tjetre, thët unë jam duke e kërku nja dveçant, shka në lagje time nuk eksiston. Këtë veçanta janë, se krejti lumi Allah Gjeleshan u i ka kryu me tipare të veçanta, si meshkujt si femnët, por edhe pasi të fejuën, ka kushte, po unë e të thash po ty, mirë po unë e du banesën veti, unë e me babën në tanë edhe me nanën tanë nuk jetaj. Problem, anë i rripratit e babajt. Aja tjetra thët, du me pas kërën personal. Sët, tjetra thët, në filan restorantin, du me bo darsme, nëse nuk ma realizon aty, une nuk martuna me tyje. Më falë, qëllimi martesës, është për 4 orë me u knoqë? Jo, doshurit e mi, o ju djemë dhe ju vojza, hishni këto kushte, se këto kushte nuk ju prodhojnë stabilitet, lumëturi dhe knaqësi, mirë po, prodhën krejt diçka do të tjetër.